Atëherë e kthehemi drejt presidentit, mas publicitetit në lufta dhe paqja, ishim duke trajtuar pikisht këtë çështjen e Francës, se Macronit, kur themi Franca, nuk kuptojmë Macronin, kur themi Macronin, kuptojmë Francën, të paktën Franca përfaqësohet me sistemin e saj presidencial, nga presidenti, presidenti shumë i fuqishëm në Francë, megjithëse është një sistem, në themi presidencial, pra gjysmë presidencial, por jo aq i fuqishëm sa në Amerikë, por shumë më i fuqishëm se në vendet tjera, pra nuk është dekorativ se që janë presidenti e Republikës Parlamentare. Bëra këtë për të thënë që... Është më i fuqishëm se në Amerikë. Është më i fuqishëm se sa në Amerikë, sepse edhe kryeministri është thjesht zbatues i politikave që i caktohen nga presidenti dhe ka shumë pak pavarësi në veprimin e vetë. Po ashtu dhe parlamenti. Unë gjykova se semi-presidencialismi është më pak i fuqishëm se presidencialismi. Në Amerikë ai është president e kryeministrit. Kapitale të trajzimit pushteti politik, po. Presidencialismi është... Nuk është presidenciale, jo, është presidenciale, tamam, badi quhet që është një monarki, monarki republikane. Ok, nuk është kjo tema, është një temë shumë e bukur për ta bërë një herë, kam vetëm 2 minuta kohë për këtë temë, se do kalojmë në pjesën e dytë e emisionit, dhe do të 2 minuta i ndaj me ju, Zonja Bazi. Atëre, praktikisht, pa e them këshu në mënyrë provokative, what next? Çfarë ndodh më pas në Francë? Ngelet një këshu, ngelet një tymnaj komunikative e presidentit, një gjë e bukur që krijon debat gjeopolitik kancelarisht, gazetash, medias, apo mund të ketë hapa të tjerë Macroni, ka të tjerë karta për të luajtur? Macroni ka karta për të luajtur, madje ai sot ishte në Hollandë dhe si thua se e shpalosi më mirë si thua se do idetë e tia mbi këtë pavarësinë strategjike të mbrojtjes së Evropës, mbi pavarësinë industriale, mbi një farë proteksionizmi përsa i përket strukturat e Europës, dhe duket që me vete ka dhe kryetarin e Komisionit Europian, Van der Leyen, të cilën me të cilën udhtoi dhe në Hag. Nuk mendoj që do të jetë lehtë, sepse reagimet kanë qenë jo vetëm në Francë. Atëherë mund të themi që Macron po çan Europën nga Amerika. Me fjalë, nuk është thjesht një po themi një skerco, një etyt, për ta thënë frëngjisht. Pra një etyt, por është diçka më serioze se kaq. Është një linjë strategjike e politikës së jashtëm presidentit. Është ende herë. Po është një linjë e presidentit dhe sa ka theksuar në Hollandë, që kanë mendoj se është ende herë për ta konsideruar një linjë strategjike të mirëfillt. Është që kur ka ardhur president, kjo ka qenë via e ti, dhe më thënë e një farë pavarësia amerikane, madje kjo vazhdojnë që nga Chirac është një karakteristike politikës e jashme franceze me ngritit dhe ullet e veta. Sigurisht që një gjetë tjilë për mendimin tim është shumë e domosdoshme përsa e përket Europës, shumë e vështirë për të bërë, sepse interesat, sidomos në këtë moment të vështirë janë të ndryshme, por duhet parë dhe interesat e Francës, të cilat janë interesat geopolitike që shkojnë për te e Europës, në Indo-Pacifik, por edhe në Afrikë, ku përplaset edhe me Amerikën, edhe me Rusinë, apo dhe me Kinën, kështu që ku Franca faktikisht po humb teren, edhe në rastin e Afrikës, edhe në rastin e Indo-Pacifikut, me kontratën dhe situatën të marveshën që kryua ndërmjet Australisë, Britanisë dhe Shtetet të Bashkuara, Franca për sëri u la në jetë, Macroni mundohet që të rikuperojë... Amerikanët nuk janë më të shlirimtarët e Francës data të zbarkimit të Normandi, që i rikthyen Francën francezëve, po tani janë bërë pak si tepër... Jo, problemi është që... Dhe së tamë kjo degonizëm i pastër, oke? Gjithmonë thuet që nuk kemi kontradikta ideologjike, dhe kjo është më e rëndësishme. Po, e interese ekonomike, geostrategike, oke? E kemi e geostrategike, ekonomike, dhe që vjetë dhe si përgjigje e reagimit të palës tjetër, edhe pala e tjetër... Oke, Zonja Bazi, falenderoj shumë, dhe i këtu ishte... Falenderoj dhe juve... Dhe i këtu ishte kjo pjesë... Dhe emision të parë... Ne do t'i rikthejmë prapë kësa teme, se me sa duhet Macron ka aftësin që të bëjt flasin dhe të mendojnë në vetëm francezët, holandezët apo gjermanët, por gjithë dunjaja, sepse nga Pekini largët deri në Paris, u rikthye dhe mbajti të ndezur vëmendjen e medjave dhe reflektore mbi veten e tij. Tani ne do kalojmë në një pjesë të dytë, pra në një temë tjetër,
Sot në një intervist, presidentja e Kosovës, dhe këtë edhe në të interesat tona tani, se e pesi ta zëna bazit ta interesit e Francës në Pacifik, në Pajsor. Ne kemi këtu, kemi ke bacia jonë, se tush ke komshiu. Ke komshiu i pa dëshëruar që do të nai rëmbej Kosovën, pra asë të Serbia, si në basë një deklarate shumë dhe një alarmi të ngritur nga zonja Osmani, për nga presidenti i Republikës Kosovës. Të shohim të ndërkadë dhe kthehemi për debat. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani deklaroi se Serbia po përdor teknikat e Rusisë për të friksuar Kosovën gjatë një interviste për The Sun. Osmani shtoi se në Ballkan po krijohet një situatë rrezikshme dhe krahasoi atë me aneksimin e Krimes nga Rusia në vitin 2014. Ajo u shpreh se aktualisht nuk ka ndonjë rrezik për pushtim, por nënvizoi se taktikat që po përdor Serbia janë shqetësuese. Serbia ka rreth 48 baza ushtarake rreth kufirit të saj me Kosovën, një situatë ngjashme me atë të Rusisë përpara se të futej në Krime në vitin 2014 dhe përsëri më gjerësisht në Ukrainë në vitin 2022. Osmani tha se Vučić do të mbante fjalime duke kritikuar Miloševićin, jo sepse ai nuk ishte dakord me krimet, por sepse nuk ishin treguar aq të ashpër ndaj shqiptarëve. Etnik. Tani ekziston frika se mbështetja e Vučić për politikat e Miloševićit mund të shërbejë si një pretekst për përshkallëzimin. Forcat paraushtarake serbe dhe organizatat kriminale po ndihmojnë në përshkallëzimin e dhunës në veri të Kosovës me Rusin që po importon armë dhe uniforma ushtarake, tha Osmani. Presidenti i Kosovës tha se është e sigurt që Serbia do të dështojë nëse ata përpiqen të pushtojnë dhe rimarin territorin. Një shqetësim tjetër për Kosovën është alianca e ngushtë e Vučić me Putin, duke i rezistuar presionit për të mbështetur sanksionet kundër Rusisë. Është një iluzion të besosh se Vučić do të heqë dorë nga Rusia, ai me siguri do të përdor lojra, taktika dhe do të pretendoj se po ndryshon, por ai do të vazhdoj lojën ruso-serbe për të shkatëruar fqinjt dhe për të shkatëruar paqen. Osmani i kërkoi perëndimit të vazhdojë të mbështesë Kosovën, duke paralajmëruar se konflikti në Ballkan do të destabilizojë më tej një Europë tashmë të brisht. Ky nuk është problem i largët. Paqja në Ballkanin Perëndimor është shumë e lidhur me paqen në Londër, në New York, në Washington, në Paris, në Berlin, sepse historia tregon se mungesa e paqes dhe sigurisë në Europë është mungesë e paqes dhe sigurisë ndërkombëtare, dhe kjo mungesë paqeje dhe sigurie në Ballkanin Perëndimor do të thotë se kemi të bëjmë me një Europë të destabilizuar, përfundoi ajo. Atëherë, është vërtet kaq dramatike situata këto kampana alarmit të zonjës Osmani. Zotë Ilja, si i interpretoni? Është e vërtetë që kemi gjëra të tjera, po? Është e vërtetë që kemi një rritje të intensitetit të veprimeve të Serbisë në veri. Sigurisht që kjo lidhet edhe me interesat e Rusisë dhe është paqë e vërtetë dhe tashmë është përtej çdo dyshimi fakti që kemi penetrim të forcave të ndryshme, të aktorëve të padëshiruar krejtësisht nga Rusia, ka fjalën për Wagner, dhe të aktorëve të tjerë serb, të cilët po krijojnë tensione. Dhe duket se pavarësisht asaj tërheqjes të para disa kohëve nga tensionet nga barrikadat në veri, duket se kjo duket e goditur krahasimi me Krimen, mua dhe s'më duket aq. Krahasimi me Krimen është i tepruar. Është megjithatë është në stilistikën e diskursit publik të Vjosa Osmanit, e cila her pas here i bie këtyre tamburve të luftës, sepse sigurisht që po përpiqet ashtu sikurse dhe shumë aktorë të tjerë në fakt që të rrisin ndërgjegjësimin dhe vedijen se situata në Kosovë është jashtëzakonisht e brisht. Por krahasimi me Krimen është tepruar, sepse në Kosovë, në Krimen nuk ishte një ushtri dhe forca të NATO-s, në Krimen nuk ishte aktor të tjerë perëndimor, në Kosovë kemi. Jo, kaq, por nuk kemi një histori të ngjashme me Krimen. Dhe sigurisht që jo. Sepse Krimea të paktën ka qenë atë deklaratë nuk e beson njëri që Serbia mund të marrë Kosovën si në Kosovë ka janë trupat e NATO-s, është dhe baza amerikane, e para. Ka një status të përcaktuar.
mund të ketë influenca, dhe kjo është, dhe është ditur, rritje e influenca, rritje e tensionit, po jo për aneksim. Aneksimi është një çështje e padiskutueshme. Do fakt, mund të mjen, por rritja e tensionit mund të çojë, shiko, kur ti kur e çon kontrollin, kur e çon argumentin, bashkohem me zotin, kur e çon argumentin në një pikë të paqen, në një pikë atëherë të humbet i gjithë argumenti. Por Kosova, politika kosovare duhet të ketë kohezion të brendshëm në lidhje me objektivat dhe me komitetin ndërkombëtar, si për rritjen e njojeve, shtetin ligjor, demokratizimin, rritjen e komunikimit ndërkombëtar e tjera. Dhe fuqizimin ushtarak. Dhe fuqizimin ushtarak. Jam shumë i qartë në këtë pjesë të dytë e emisionit tonë, pra që tani po shndrodhim pjesën e tretë në vetvete, ne do bëjmë me një fregat, një fregat misterioze. Admiral Gorshkov. Admiral Gorshkov, të cilën neve e kemi ndjekur në disa emisione më parë, kur ajo ishte shumë afër brigjeve shqiptare. Pastaj bëri një xhiro shumë gjatë, shkoi deri në Arabi Saudite, habiti dynjan, sepse për herë të parë në historinë e vet Arabia Saudite që njihet si një aleate e thekur e amerikanëve, e pritet në portin e Xhedas të fregat dhe madje në kokteje të ndryshme që u bën aty, u premtua edhe për një lojë ushtarake të përbashkët arabo-saudi-ruse me fregatën Gorshkov. Por fregata tani ka kaluar Suezin dhe është kthyer përsëri në Mesdhe. Ta shohim një herë kush është fregata Gorshkov dhe pastaj unë kapitenin me kapitenin Sollarin do studiojm linjat e dhe diagramat e zigzagut të saj. Shohim dërkall. Dje fregata ruse me raketa të drejtuara Admiral Gorshkov, e shoqëruar nga nia mbështetëse logjistike Kama, ka dalë në një port afrikan dhe është identifikuar në hyrjen jugore të detit të Kuq. Sipas parashikimeve, nga fillimi i javës që vjen, Admiral Gorshkov, mbasi të kalojë kanalin e Suezit, do të hyjë në detin Mesdhe me destinacion bazën detare ruse në Tartus të Sirisë. Fregata ruse me raketa të drejtuara Admiral Gorshkov është një anije e pajisur me raketa hipersonike Zircon. Hyrja e saj në detin Mesdhe synon fuqizimin e flotës ruse në këtë rajon pas largimit të fregatës si motor Admiral Kasatanov në 7 mars 2023 drejt detit Baltik. Në muajin prill, besohet se fregata Admiral Gorshkov do të shfaqet në rajonin e detit Mesdhe dhe ndoshta edhe në detin Adriatik. Shoqërimi i tyre me anije mbështetëse logjistike është tashmë një rutinë për furnizimin e tyre me karburant gjatë aktivitetit operacional. Flota ruse nuk mund të kryej më vizita portuale në detin Mesdhe dhe të kryej furnizime përveç bazës së tyre në Siri. Atë, kthehemi përsëri në emisionin tonë. Ne shfrytëzojmë dhe rastin që kemi kapitenin Mesullani që është njohur si jashtëzakonshëm i ujërave, i marinës dhe i trajektoreve, i tipologjisë së anijeve ushtarake, pra dhe po të shfrytëzojmë maksimalisht kapitenin. Atëherë, këtu jemi tek... Jemi në Port Said, në daljen veriore të kanalit të Suezit. Okej, pra ata që nuk e njohin mirë hartën, ky është kanali i Suezit. Dhe, si mbas njoftime që ju na keni dhënë, pra, anija ka dalë nga kanali Suezit. Sot në orën 17:20 ka dalë nga kanali Suezit dhe ka hyrë në detin Mesdhe. 17:20 me orën e Shqipërisë. Me orën shqiptare, orën lokale, ose 15:20 me orën e unifikuar ndërkombëtare, që është Greenwich. Okej. Si 15:20, për njësë? Është 15:20. Ne nuk kemi me Greenwichin? Jo, ne jemi 2 orë. Ne jemi 2 orë. 2 orë kemi shkuar. Me orën e unifikuar ndërkombëtare, le të themi. Me orën tonë, sa jemi? 17:20. Po, tani, çfarë ka ndodhur? Pra, anija Kama, që është anija shoqëruese, ka pasur sistemin e identifikimit të ndezur, vetëm kjo, kurse Gorshkov nuk e ka pasur ndezur, por ato kanë qenë gjithmonë bashkë. Kjo është anija Kama. Është anija logjistike e cila furnizon Gorshkovin. Kurse kjo është fregata. Kjo është fregata Gorshkov. Tani kjo, një sekundë, me radhë. Fregata ka fikur... E ka pas gjithë kohën të fikur. Ka fikur çfarë? Sistemin e identifikimit e ka pas gjithë kohën të fikur. E ka të detyrueshme ta ketë ndezur? Është anija luftarake, nuk duhet të identifikohet.
Domnule, nu cred că de ce nu fac, si përkthehet kjo? Shiko, sistemi i identifikimit është si transponderi i avionit, e njëjta gjë. Çdo GPS-i. Çdo njeri me një celular mund ta identifikoj, nëse ajo e ndes. Dhe vetëm kama e ndes. Kurse kjo nuk e ka ndezur asnjëherë dhe kuptohet, duke qenë të dyja bashkë, ne kuptojmë që ato ku ndodhet dhe Admiral Gorshkov. Por mbas daljes nga kanali Suezit dhe kama e ka fikur ISIS. Dhe të dyja sot janë të pajden, në këtë moment janë të pa identifikuar dhe nuk dihet kush është destinacioni i tyre. Tani kjo ma përkthe prap në një gjuhë politike, në një gjuhë praktikon, kjo tension krijon ankth kjo apo është subjektiv? Jo, ne nuk dim se ku do shkoj, sepse më e mundshmja është që të kalojnë me zënë qumë. Nuk kemi një hartë tjetër, vetëm të kemi? Kemi dhe hartën tjetër. Ta shohim pak të hartën tjetër, se ndoshta është më e qartë. Pra, në këtë moment që flasim, ne nuk e dim kurse NATO e di se ku. Atë, ne kemi prap luksin që të shohim këtë trajektore që... Pra, kjo është për një muaj e gjysmë gjithë lëvizja që ka bërë Admiral Gorshkov. Ka qenë në Cape Town, ku ka bërë një vizit zyrtare, në 17-19 shkurt. Mbas Cape Townit ka kaluar në Richards Bay, po se ka daluar në Djibouti dhe ka bërë një stërvitje me tre vende, Kinën, Rusin dhe Afrikën e Jugut. Rusia është vetë, po. Më vjen, kanë qenë tre vende, pastaj ka ardhur në Djibouti, ka qendruar aty. Kjo është një anije diplomatike. Ushtarako diplomatike. Diplomacia ushtarake është pjesë e misionit të flotës. Pse në Arabin Saudite kur ardhi? Po pikërisht dhe Jeddah. Pse ka patur një shqetësim shumë të madh, sepse për herë të parë në një port saudit ndalon. Kemi një përmirësim të marrëdhënieve ushtarake me disa Arabisë Saudite dhe Rusisë. Ndalimi i saj ka pas dy qëllime. E para, të dy anijet janë furnizuar, që do të thotë ato kanë autonomi sot për të operuar në detin me zde. Dhe prandaj u them nuk e dim se ku do ven në Siri të furnizojnë apo do të shkojnë në Mesdhenjën Qendror dhe e dyta ato kanë planifikuar një stërvitje në të ardhmen me Arabinë Saudite. Është planifikuar një stërvitje. Tani është kjo një goditje për Shtetet Bashkuara të Amerikës sepse Arabia Saudite kanë qenë një aliate. Është një ka një lëvizje të Arabisë Saudite, po e keni parasysh me ndërmjetësinë e Kinës, ajo pati dhe një afrim me Iranin. Mbas Macronit dhe Arabia Saudite. Pra është një Arabia Saudite ka kohë po lëviz në drejtim të boshtit Rusi-Iran-Kin. Në fakt, mund të interpretojmë këtë zolihitje dhe me faktin që në një marveshje që u bë para ca kosh, Arabia Saudite era dakord për të bërë shitblerjet e naftës me yuan dhe jo me dolar. Unë kam thënë dhe e tjera, ndodhen përballë një procesi ndryshimi. Është shumë e vështirë për Arabia Saudite të shkëputet plotësisht nga influenca amerikane, por jo e pamundur. Hapat e parë duket se po ndërmerren duke u bazuar në disa kontrata me yuanin, me monedhën kineze. Por është shumë e vështirë që ne të shikojmë një shkëputje totale, të plot, të qartë. Të plot, s'po ta themi, po pastaj prapë është pamundur, sepse nga pamja e mbrojtjes Arabia Saudite varet jo vetëm për armatimin e saj, por edhe për gjithë sistemin. Të gjithë sistemin e mbrojtjes, të gjitha platformat e mbrojtjes, teknologjia amerikane, të gjitha trajnimet, të gjitha mbështetjet, nga pikpamja e trafiku detar, e tregtisë ndërkombëtare varet nga Kina. Pra, duhet të ndajmë të marrë nga Kina. Po më tepër këto vende tradicionalisht aleate të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Po sa mund të përkthehet? Po bëjnë gjithmonë më tepër interesat e tyre. Pra, në këtë moment që Shtetet Bashkuara të Amerikës janë të angazhuar në një luftë në Ukrainë si mbështetës kryesore të Ukrainës, në një luftë potenciale në Tajvan për të mbrojtur ushtrinë e Tajvanit kundrejt po themi ambiceve për ta pushtuar apo për ta shiruar sipas logjikës tyre Tajvanin nga ana e kinezëve. Pra në këtë moment që janë hapur shumë fronte, ka lëvizje të Arabisë Saudite në drejtim të boshtit Rusi, Kinë, Iran. Por të kthyer ke fregata. Tani ne hartë me zeut është shumë ta kërkojmë. Të do shaskemi, por kjo hartë tani, kjo fregat ka hyrë në Mezde, në drejtë Mezde. Askush nuk di se ku është? Jo, nuk e dim ne se ku është. Në këtë moment, por kuptohet që NATO e ka në monitorim të plot. Në moment që ne do ta marrim vesh se... Natyrisht do ta deklaroj përsëri ku gjendet, por dy janë mundësit. Mundësia me vogël është që të shkojnë në Siri, në bazën e Siris, në bazën ruse,
ose për shkak të furnizimit që ka marrë në Arabin Saudite, të kaloj për, në operacion detin mesde, në mesdeun qendror dhe në Adriatik. Duhet kuptojmë që nga data 7 mars, në mesde nuk ka pasur asnjë anije ruse. Ok, atë duke bërë atë premtimin që do të vëmë kësaj Admiral Gorshkov fregatës GPS-in e zotë me qëllari, do në vëmëndjen, falendori zotin Hide, falendori zotin Abazi që ishte lidhe me ne, dhe lufta e paqja mbaron këtu, në këtë moment, dhe ju japim takim për nesër, që ndroni besikrisht me ne në orë 20:10 në ABC News, sepse kemi shumë dekriptime të reja dhe të panjohura për të bërë. Mirupafshim.